Ta pyes pak edhe Dhulin, se Vjojta kem në një lidhje direkte. Dhuli, si keni pritur lajmet që vinë, qoftë nga mediat greke, po po ashtu edhe nga zyrtarë të shtetit grek, të cilët e konsideroj një pik të fort çështjen e Zotit Beleri për t'i vendosur kushte Shqipërisë në lidhje me integrimin drejt bashkimit Europian? Atëre, në datën 25 korrit, kam qenë iftuar në këtë studio me kolegun tuaj Ilir Kazaferi dhe kam deklaruar që njeriu më i interesuar që Greqia ta ketë seriozisht veton për në rrugën europiane ndaj Shqipërisë, quhet Edi Rama. Për shkak se Edi Rama nuk do që Shqipëria ta ndarësohet bashkimin europian, sepse një shtet në rrugën e aspirantët europiane patjetër duhet të jetë monitoruar, patjetër që nuk mund të ketë aferat korruptive që ka sot, patjetër që nuk mund të ketë lidhje në qeveri politik krim, patjetër që nuk mund të ketë drejtësinë e kapur. Pra, Edi Rama është njeriu më interesuar që Greqia ta kishte seriozisht këtë problem. Për shkak se mes të tjerash Edi Rama sajon armikun e jashtëm me këtë historinë e bashkisë i marr, që në fakt çështja nuk është Fred Beleri si person, çështja është bashkia e Himarës, se unë për shembull si pjesë e Partisë Demokratike kam bërë fushat për bashkinë e Himarës. Do bëja të njëjtën fushat edhe në rast se do ishte një kandidat tjetër. Kjo nuk negocohet, sepse nuk është fushata e parë që bëj. Sigurisht që unë si shqiptar patjetër që jam i trishtuar në këtë pikë. Pse është Ramën më të interesuarin? Ja, po pra, e shpjegova në një pjesë. Për shkak se Edi Rama në këtë moment ka sajuar një armik të jashtëm, një armik imaginar, që ta bllokoi në rrugën europiane. Sepse nuk kishte, Edi Rama e di shumë mirë që nëse do shkonte Shqipëria në rrugën e saj europiane, nuk mund të ndodhin aferat korruptive që po ndodhin sot. Dhe në këtë situatë, Edi Rama është i interesuar që Shqipëria të blokohet. Pa tjetër që sajoj që është në Himarës, i erdhi në shteg në i farë mënyre edhe fitoria jo në Himarë, se nëse partijat nuk atike do kështë humbur në Himarë, Edi Rama nuk të ta kishte mundësin të sajon të këtë armikë në jashtëm, për shkak se s'do kishte fare asnjë arsye për të marrë me ne. Do kishim humbur, ne do kishim ikur në shtëpi, Edi Rama do vazhdonte grabitjet e tij në bregdetin e bashkisë së marr. Sepse në finale, për çfarë bëhet e gjithë betejë? Edi Rama deklaroi para disa ditësh, një deklaratë e cila nuk i shkon asnjë patronazhist, jo më një kryeministri, që edhe sikur Këshilli Evropian të cilët përmbys, Fredi Beleri nuk do betohet. Pra, në një farë mënyrë e shkruaj ti vendimin e gjykatës të ditës së premte. Të ditës së, dhe ç'në kupton kjo? Kjo do të thotë që Edi Rama është i interesuar që kjo shërnaj në bashkinë e Himarës të vazhdoj. Ky nuk është i problem shqiptaro-grek, sepse në finale gjithë të nacionalizmin që butaforik që ndërtoi Edi Rama në Tiranë, e glisë Jorgo Goro sepse shkoi dhe u deklarua grek. I vetmi i deklarua shqiptar në këtë histori jam unë. Duket si metaforë, por në fakt është e vërtetë. Dhe duke qenë se dhe Jorgo Goro u deklarua grek, atëherë Edi Rama u detyrua një dalje në media franceze dhe deklaroi që nuk është problem shqiptaro-grek, sepse dhe kandidati për përballë Fredi Belerit është deklaruar grek. Ky është një problem tjetër që na jep neve të drejtë. Por pse ka interesa Greqia, Dhuli, ma shpjego pak nëse e ke si informacion ose nëse ke arritur ta kuptosh me anë të kontakteve që ke. Pse është e interesuar Greqia për Belerin dhe jo për Jorgo Goron që zoti Barka e shpjegoi më herët dhe tha janë të dy në këtë rast njësoj. Sepse Beleri pjesë e minoritetit grek, për të mos qenë për ju që na ndiqni. Po. Të dy janë të deklaruar grek, por Beleri i përket të djathtës greke. Pra, duke qenë se në Greqi qeverisë pra, politike. Në demokracia. Patjetër, sepse duhet kemi diçka parasysh. Ju e dini që e majta greke në këtë rast, nëse i ndiqni mediat greke për shembull, e majta greke nuk është e interesuar për Belerin, për shkak se e di që Beleri është pjesë të djathtës. Po ja u themu si informacion, se nuk është në sekret i madh, Fred Beleri është pjesë e numëruesve të votave të partisë djathtë në Greqi, në proceset zgjedhore. Pra, nuk është një çështje kaq e thjeshtë. Tani, do t'u jap unë përgjigje asaj që ju në fakt e bët pyetje zotit Barka, pse Greqia interesohet për Belerin. Shumë e thjeshta. Në Himar, po thuaj se të gjithë autoktonët u shkuan dhe u deklaruan grek në census. Ashtu si që u deklaruo dhe Jorgo Goro. Pra, nuk është në sekret i madh kjo histori. Nëse i hymë diskutimit pastaj, rrethanat që e sjellin këtë realitet është një temë tjetër, po ky është fakt. Pra ne duhet të diskutojmë mbi faktin dhe pastaj bëjmë diskutime të tjera. Unë kam diskutuar edhe në studion tuaj punën e censusit dhe ua kam thënë dhe nëse e mbani mend që pyetja për etnin do duhet mos ishte në census, po kjo është temë vete. Tani çështja është që problemi në vetvete nuk është Fredi Beleri si person. Se ju garantoj se Dorela që në rast se Fredi Beleri sot shkruan një deklaratë dhe dorëhiqet nga Bashkia e Himarës,
ju garantoj që nesër Fredi Beleri, në datën 19 që është procesi gjyqësor, Fredi Beleri deli lirë. Për shkak se nuk është Edi Rama nuk e ka problemin me Belerin si person, e ka me fitoren e tij. Pra e ka me Belerin si fitues, për shkak se Edi Rama nuk do të lëshoj bashkinë. Se çfarë do ndodhte për shembull? Pse nuk u lejua betimi Belerit? Për gjoja probleme ligjore. Unë nuk kuptoj pse vazhdon dhe e lidh me Edi Ramën në këtë rast dhe nuk e lidh me drejtësinë dhe gjykatat që e kanë ndaluar për shitblerje vote. Sepse Edi Rama e dha urdhër drejtësisë që Fredi Beleri nuk do betohet dhe pik, edhe sikur Këshilli Evropian të cilet përmbys. Çfarë kupton ti me këtë deklaratë? Se unë kuptoj që stafi i Edi Ramës në Himar, mua më kanë deklaruar në datën 17 maj, pra 3 ditë pas zgjedhjeve, që Fredi Beleri nuk hyn kur në atë zyrë, kështu që sigurohuni dhe gjeni kandidat tjetër sepse do shkojmë në zgjedhje. Po me këtë çfarë kuptoni ju? Çfarë kuptoni ju me faktin që Jorgo Goro nuk arrestohet edhe pse ka 15 kallëzime penale në prokurori për të? Sepse Edi Rama e di që nëse do duhet arrestohet Jorgo Goro, bashkia do duhet shkoj ose në zgjedhje ose do duhet shkoj Beleri. Sepse janë të ndërlidhura gjërat procedurale, nuk është se janë. Ti po më thua që e kanë dorë Rama drejtsinë, e vendos Rama kush arrestohet dhe kush jo? Në mënyrë absolute po. Shumë e thjeshta. Ditën e djeshme ka qenë sepse unë për shkak të eksperiencës time në sistemin shëndetësor jam interesuar me çështjen e konjunkturës. Pse intereson të Ramës të fuste në burg Safet Gjicin, Vangjush Dakon, edhe një pjesë tjetër? Safet Gjicin tak një gjë banale tani. Vangjush Dakon është në burg për marrëveshje, po mos u tallni me mua, ju lutem. Vangjush Dakon është në burg për marrëveshje me Edi Ramën. Po, në marrëveshje me Edi Ramën sepse Edi Rama ka kërkuar që ti do shkosh në burg për shkak se mua ma kanë kërkuar amerikanët dhe do ta bësh për mua këtë. Po lere tani. Edhe se ja kanë kërkuar Ramës amerikanët, po bën burg se do që ta ketë mirë me Ramën, në Vangjush Dako. Ti që ishë kryetari bashkisë Fushatëzit është në burg thjesht. Jo, më qëndro pak te kjo që më the. Rama i ka thënë Dakos bëjti burg se ma kanë kërkuar mua amerikanët? Vangjush Dako. Ke informacion për këtë? Dhe këtu në këtë. Po patjetër, që kam informacion se nuk e shpika. Edi Rama e ka çuar Vangjush Dako në burg me marrëveshje. Dhe ajo vepra penale e shpërdorimit detyrës është një gjë çesharake. Ska kryetar bashkie në Shqipëri që shkon burg për shpërdorim detyre. Shumica është dërmuesa shkojnë për korrupsion edhe për lidhje me krimin. Shko ka ish kryetari bashkisë Durrësit në burg për shpërdorim detyre. Tani lutem bëhemi pak serioz. Nga ana tjetër, e dini që ish kryetari bashkisë Fushatës është në burg për shpërdorim? Vetëm avash. I marrim një nga një me radhë, vetëm një sekond. Serioz jemi gjithkohon se nuk po bëjmë shaka me asnjërin. Ideja është. Jo, të lutem. Ideja është. Ishte për metaforë. Do doja të më japësh disa fakte që ti mendon realisht që e ka në dorë drejtësinë Rama. Ja ta shpjegoj unë. Se unë vura re një deklaratë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të dërguarit të tyre Winster, vetëm pak ditë më parë, i cili e bëri shumë të qartë dhe tha që drejtësia është si pasoj e fryteve të punës së madhe të ndërkombëtarëve dhe dëshirës së ndërkombëtarëve. Dhe më duk sikur i ktheu pak përgjigje Ramës me atë që tha në kongres. Dhe prandaj dua të kuptoj, nga i keni gjithë këto informacione që ka bërë pakt me Dakon, i ka thënë ma kërkojnë mua amerikanët i kërkojnë gjëra Ramës? Jo, ta shpjegoj unë. E dini ju që ka prokuror në SPAK të cilët i drejtohen shef Edi Ramës? Kush është? Ma thuaj emrin, kush prokurori thot Ramës shef? Jo, më kshu në ajër, mos më fol, se po më flet për një prokuror të institucionit më të lartë të drejtësisë në Shqipëri. Po jo, ti jeni në emision me mua. Jeni në emision me mua, emrin do ma thuash se s'mund të më flasësh në ajër që ka prokuror në SPAK që i thon Edi Ramës shef. Kush është ai që i thot Ramës shef? Një emër prokurori. Ma thuaj emrin e prokurorit që i thot Ramës shef. Në arsyeja pse Edi Rama i bllokon komisionet hetimore është sepse prokurorët e SPAK-ut i kanë thënë, shef, nëse ti lejon komisionet hetimore, doset dalin sheshit. Kush është ky që i ka thënë Ramës shef, do dalin doset sheshit, mos i lër? Ta them unë emrin. S'do thua emrin, po jo, po na, jo na, ju s'do edhe akuza, se po edhe akuza kot për SPAK-un, pa lidhje. Po më thua mua që në SPAK ka prokuror që i thon Ramës shef. Jo, jo, mos më dilte fusharzi, më thuaj kush është prokurori që i thot Ramës shef? Kush nga ky prokuror që paska frikë nga Rama? Ka një problem me lidhjen direkte me Dhulin. Jo, se akuza që bërë është shumë e rëndë pra Dhuli. Është shumë e rëndë. Se gjithë ta shqiptarët që jetojnë në Shqipëri dhe vazhdojnë besojnë që vendi do rregullohet, do bëhet, e besojnë ke drejtësia, e besojnë te po themi gjithçka do ndodhi në të ardhmen dhe të tjerë me radhë, tani të dëgjojnë ty në ekran që je duke folur me mua dhe ti i thua që ai institucioni që ata presin të bëjë drejtësi, i thotë Edi Ramës shef. Dhe je duke hedhur një tymnaj. Po jo, më nuk ta lë ty se je duke thënë në ekran dhe je duke thënë me mua. Kush është ky që i thot shef? Atëherë,
Po pra, po unë mbaj përgjegjësi për fjalët e tyre. Nuk jam po sigurisht mbaj përgjegjësi, por dhe unë mbaj përgjegjësi për programin që drejtoj dhe ti je duke hedhur akuza drejt SPAK-ut, dhe drejt një institucioni dhe drejt disa prokurorëve. Pa folur në fakte, më jep faktin. Më herët më the që amerikanët i thon Ramës futë dakon në burg dhe unë po të fus ty në burg, i ka thënë Rama Dakos, më the se ma kërkojnë amerikanët që bëj pak burg për mua. Këtë e kaluam dhe e lash si çështje dhe e lash si temë dhe nuk i shkova deri në fund. Pas kësaj më the po jo, më sjaro tani, se s'mund të themi pa fundësisht gjëra që na vjen në mendje. Ma thuaj. Ja ta sjaroj unë. Unë mendoj që SPAK-u është struktura e jenicerve politike të Edi Ramës. Ti mendon, nuk të tani, përgjensi shef kush i ka thënë? Se më the i thonë shef mos i lërë komisionet. Shef, ma, nuk mund ta them emrin, tani ti... Nuk mund, o, dhe, nuk nuk mund të dalim në ekran edhe të themi gjëra pa fakte dhe pa baza. Po ma lërë mua këtë pjesë, po nëse unë po, jam i çmendur. Po ta lë ti duke folur me mua, më dhuli, je duke folur me mua. Tani i bie që unë jam i çmendur që së drejtoj pyetjen ty në këtë rast. Ose unë dua të mbroj SPAK-un dhe s'dua ti të thuash emrin. Mund ta bësh pyetjen sa të duash. Unë përgjigjen e jam. Përgjigjen e kam unë. Dakor, në rregull. Okej, nuk kemi një emër, se kush i thot Ramës shef. Domethënë. Dhe tjetra, sepse nuk më la ta them, po do ta them patjetër. Ja do të fush arzë, do të fush patjetër, po. Është në burg thjesht, është mbështetës i Tom Doshit. E dini këtë. Thjesht e Edi Rama do të justifikohet për balë amerikanëve duke i thënë që po godas në grata. Po vëlla po ja u bëj një pyetje tjetër. Se nuk e dinë amerikanët. Si ka mundësi ti se çfarë bëri Tom Doshin në Shkodër? Për ambasadën amerikane i kërkon të drejtë shqiptare. Ne mashtron amerikanët. Dhe thoshte specifikisht, të lutem se un kam qenë në zyrën, kam qenë në selinë po të ditën që isha ambasadori amerikan kanë deklaruar që Partia Demokratike s'mund të hajë parë për interesat e një njeriu. Që të mos tallemi me veten. Dhe kur ambasada amerikane thoshte i takon drejtësisë shqiptare të merret me çështjen Berisha, pse drejtësia shqiptare nuk e hapte këtë dosje Berisha po e hapi tani? Sepse drejtësia kjo ky SPAK i famshëm nuk ishte marrë leje nga Edi Rama. E lan Berishën sa shkilu bashkë në politikisë dhe tani po e godasin e Berishën po qojnë arrat shkëpije. Praktikisht duke shkëpije partinë demokratike. Dhe ju thoni që kjo nuk është instruktor politik. Si ka mundësi që kur është puna për Gjamar për Maltesin, e bëhet lidhja që a Gjamar për Maltesin... Vetëm regjia ma uli pak zërin e Skerdianit në kufje se kam shumë të lartë. Po, po Skerdian, ndjes. Atere, si ka mundësi që kur diskutohet puna Gjamar për Maltesin, lidhja që është kja me Berishën të ishë për minister, dhe kur diskutohet posë e në senatorve, e Diramas ditë ka gjë. Të gjithë këta ja pas kanë futur e Diramas. Arrestohet Tavlan Tusha dhe ndërkohet Ron Velia i Gjantal ka i palaku në këtë histori, dhe ju më thoni mua që kjo është tjetër nga ajo që po diskutoja unë me ty më herët. Këto janë të tjera nga ajo që un po të bëja pyetje ty. Politikë të Edi Ramës. Dakor, okay, mirë.